Nis nga sot aventura e përfaqësuese skuqezi për kampionatin europian Euro 2020. Grumbullimi i parë ka filluar me surprizën e përjashtimit të Tomas Trakoshës, portieri të kombëtarës. Sipas burimeve, zyrtari trajneri Panucci ka vendosur që të mos e pranojë më lojtarin e Lazios, pasi ai është vënuar dhe ka humbur avionin. Kjo është e disata herë për trajnerin italian që tregohet maksimalisht i rrept kur vjen fjala për tek disiplina. Një vendim ky mbështetur edhe nga presidenti i FSHF-s. Nga kontakti që kam pas me trajnerin, nuk ka pas arsye objektive portieri për të munguar. Përderisa gjithë shokët vinë orar, duhet të respektosh orarin. Që të mungoj Strakosha në dy ndeshje është një humbje për skuadrën, mendoj teknikisht, është një fitore për disiplinën, por gjithsesi edhe një mësim për lojtarin që kombëtarja, ekipi kombëtar është më i rëndësishëm se gjithçka. Në vend të Strakoshës, Panucci ka grumbulluar portierin e Laçit, Gentian Selmani. Ndërkohë për ngjarjen e një ditë më parë të Superligës në Fushkruj, në ndeshjen mes Kastriotit dhe Tiranës, presidenti shtoi: Në ndeshjen e më parë me Kamës, tham pse policia private apo shtetërore nuk ndërhyri për të ndaluar zyrtarët apo tifozët që shkuan drejt arbitrit, ndërsa në ndeshjen e djeshme në Fushkruj tham pse policia ndaloi trajnerin e Tiranës. Unë jam shumë i sigurt që Arnema nuk do të shkonte me godit arbitrit, po gjithsesi rregulloria të ndalon të hysh fushë dhe nuk duhet të hysh fushë. Dhe pikërisht këtë bën forcat e rendit. Tani ne njëherë i themi pse hyni, njëherë i themi pse s'hyni.